Kosovë vazhdojnë mosmarrveshjet mes partive politike, të cilat nuk bien dakord të mbajnë seancën parlamentare për të zgjedhur kryetarin e ri të organit të IQVN-s, megjithatë palat kanë rënë dakord të zhvillojnë një takim këshillues në 9 gusht me qëllim gjetjen e një konsensusi për vazhdimin e seancës dhe shmangjen e një krize të mundshme politike të ngjashme me atë të 3 viteve më parë, që e la vendin pa institucione për gati 6 muaj. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Partitë politike sot nuk arritën të gjejnë një zgjidhje për të vazhduar seancën konstituive, në të cilën do të duhet të zgjidhet kryetari i parlamentit dhe nën kryetaret e tij. Një mbledhje e thirrur për paraditën e së premtës u shtyi me që ajo u bojkotua nga deputetët e koalicionit të Partisë Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën, të cilëve u takon të propozojnë kryetarin e parlamentit. Më pas shefat e grupeve parlamentare u mbledhën për të diskutuar datën e vazhdimit të seancës, por prapa marrveshje. Koalicioni fitues kërkoi që të mërkurën të thirrët në një takim këshillues për këtë çështje, por kjo kërkesë u kundërshtua nga partitë tjera. Megjithatë, kryesuesi i seancës vendosi që të ketë një takim të ri të mërkurën më 9 gusht. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, hodhi propozimin për një kompromis për të kalimin e situatës së krijuar. Qëndrimi i PDK-s, AK-s dhe Nismës është ky. Kryetari i PDK-s, Zoti Veseli, dje ka dalë me një propozim ku ka të rëgua përsëri që është në gjendje që del për tej pritjeve të ti individuale, që PDK-ja mund del me një kandidat tjetër për kryetar të kuvendit, me parakushtin e vetëm dhe të thjesht nëse kuvendi e voton qeverin e Zotit Haradinaj të koalicionit i cili ka fituar zgjedhjet. Por ky propozim u kundërshtua nga lëvizja vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, të cilat e akuzojnë koalicionin fituese po e zvarrit me qëllim vazhdimin e seancës konstituive. Ata hodhën poshtë idenë për një marrëveshje politike që do të mundësonte votimin në pakut të kryetarit të parlamentit dhe qeverisë. Dhe prandaj nuk po duan as të ndrojnë kandidatin, e në anën tjetër po duan që të imponojnë kërkesa absurde, siç është kjo kërkesa e Enver Hoxhajt, që është njëkohësisht edhe mjaft çesharake, kur të kqyrsh nga kuptimi politik që ja kërkon lëvizjes vetëvendosje edhe LDK-s, Alternativës dhe AKR-s që ta votojnë Ramush Haradinajin për kryeministër. Kjo është me të vërtetë çesharake, duke ditur pozicionimin tëm politik. Kërkesa e koalicionit PAN që është bërë publike, që në të njëjtën seancë të votohet edhe kryetari i kuvendit bashkë me qeverinë, nuk ka asnjë logjikë politike dhe nuk është në përputhje me normat demokratike. Kuvendi i Kosovës do të mbledhur në seancë të rregullt me ftesë të kryesuesit, e thirrur në përputhje me kushtetutën, 61 deputet kanë qenë në seancë, që nuk kupton koalicioni PAN nuk e ka shumicën e nevojshme për të themeluar institucionet e vendit. Seanca konstituive shije edhe si vendimtare për koalicionin fitues të Partisë Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën, nëse do të mund të sigurojnë votat të mjaftueshme për krijimin e qeverisë së re, një proces fitues me që asnjë forcë politike nuk i ka votat e mjaftueshme që të krijojë e vetme qeverinë. Ky koalicion ka 39 vende në parlament dhe bashkë me deputetët e pakicave kombëtare arrin në 59 vota, dy më pak se votat e nevojshme për zgjidhjen e kryetarit të parlamentit dhe për krijimin e qeverisë. Vëzhguesit thonë se tashmë Kosova ka hyrë në një krizë institucionale dhe sipas tyre vazhdimi më tej kësaj gjendje do të mund të ketë pasojat të rënda për vendin. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shiu.